Gjirokastra, e cila prej vitesh është pjesë e trashëgimisë kulturore botërore, është pjesë e projektit të qeverisë për rilindjen urbane. Kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga kryetari e bashkisë, ministra dhe deputetë të këtij qarku, ka inspektuar punimet për rimbëkëmbjen e vlerave të çmuara të trashëgimisë historike e kulturore. Ajo që ne duhet të bëjmë gjithmonë më me shumë insistim, është që t'i ftojmë sipërmarrëse që bëhen pjesë këtij programi. Rrjeti i shtëpive të shkrimtarëve, ku çdo shtëpi e t'i vëmë emrin e një shkrimtari të dashur për Katarenë, do ta bëj shumë atraktive Gjirokastrën edhe nga kjo pikpamje. Nga ana e saj, ministra e kulturës Mirela Kumbaro tha se brenda disa muajve Gjirokastrës do t'i shtojnë 12 bloqe objektesh të restauruara. Projekti për restaurim dhe konsolidimin e pazarit të Gjirokastrës kap një vlerë totale investimi rreth 222 milion lekë. Kemi parashikuar në projekt që do të kemi 10 bloqe që restaurohen, do të shtojmë dhe 2 bloqe tjera, përveç këtyre 10 që përfshin qafën e pazarit me gjitha rrugët që dalin. Punimet mbarojnë në maj të 2017-s, kemi dhe projektin e bypassit dhe kemi dhe një projekt tjetër për të restauruar 20 shtëpit që ju i keni njoftuar tashmë, që kemi quajtur rrjetin e shtëpive shkrimtarëve sipas modelit shtëpisë Kadares. Pjesë e rilindjes urbane është dhe përmeti. Kreu i qeverisë e vlerësoi të jashtëzakonshëm potencialin turistik të qytetit. Potenciali turistik i Përmetit është jashtëzakonshëm. Dhe krijimi i një qendër graviteti me qytetin që tjetë i konturuar bukur, është si magnet që fillon rrit shumë fluksin. Investimi për 60 milion lekësh në qytetin e Përmetit shtrihet në një sipërfaqe për rreth 15.000 metra shkatror dhe konsiderohet si një vazhdim i projektit të qendrës së qytetit, pasi do të krijohet një lidhje midis qendrës dhe lagjes më të vjetër të tij.